ta dashur miq. Mirëdita të dashur bashkëdhëtar, si gjithmonë çdo të diel në 3 me 4 në shqiptarët në botë dhe në xhungla xhiar. Atë, para se të vazhdojmë programin e emisionit ton, Kosta më duhet të falenderoj një herë sponsorin ton general të emisionit, zyrën e kontabilitetit Fakos. Faleminderit. Përshëndetje të dashur miq nga emisioni Shqiptarët në botë dhe nga xhungla xhiar. Jemi sot në Salamina, në qytetin historik të Salaminës dhe konkretisht në bashkinë e Salaminës. Është një qytet dhe një ishull historik i Greqisë, është shumë pranë Athinës dhe jemi sot këtu me zëvendëskryetarin e bashkisë për çështjet arsimore dhe çështjet sociale, zotin Niko Furiqi. Topa sështa? Në nëshë është ta, Furiqis. Arsyeja përse jemi sot këtu të dashur miq është sepse brenda kësaj sale, brenda bashkisë organizohet seminari plotësues i gjuhës shqipe nga lidhja e mësuesve shqiptarë këtu në Greqi. Do të kalojmë pa humbur kohë me intervistën tonë të parë me zotin Furiqi. Jasës. Yes, yes. Ta ithele na më shpite ligo ti gjinit edhe shimera. Σήμερα από ό,τι με έχουν ενημερώσει υπάρχει μια ημερίδα για την αλβανική γλώσσα. Εμείς σαν Δήμος μας ζητήσανε την αίθουσα, προσφέραμε την αίθουσα εκδηλώσεων, αίθουσα Μπόγρη, για να πραγματοποιηθεί αυτή η ημερίδα. Είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας, υπάρχουν εκπρόσωποι του Υπουργείου και υπάρχουν εδώ πέρα εκπαιδευτικοί της αλβανικής γλώσσας σχεδόν από όλη την Ελλάδα. Η μερίδα αυτή θα διαρκέσει αρκετές ώρες. Θα επισκεφτούμε ένα σχολείο, διότι έχει παραχωρηθεί μία αίθουσα όπου διδάσκεται η αλβανική γλώσσα. Θα γίνει εκεί πέρα μία μορφή εκπαίδευσης σε κάποια παιδάκια και οι κύριοι εδώ που συμμετέχουν θα παρακολουθήσουν αυτή τη μορφή εκπαίδευσης. Πόσοι Αλβανοί ζουν και εργάζονται για χρόνια εδώ στην πόλη σας, στην ιστορική σας πόλη? Εδώ στη Σαλαμίνα ο αριθμός πρέπει να είναι γύρω ανεπίσημα, πρέπει να είναι γύρω στις 3,5 με 4.000. Έχουν μπει μέσα στον κοινωνικό ιστό, έχουν ενσωματωθεί πάρα πολλές οικογένειες. Ζουν εδώ στο νησί μας ειρηνικά με τους κατοίκους του νησιού. Δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα. Εμείς σαν Δημοτική Αρχή συνεργαζόμαστε μαζί με την κοινότητα. Υπάρχει ένας σύλλογος εδώ. Προσπαθούμε μαζί να συνεργαστούμε και να επιλύσουμε κάποια προβλήματα που απασχολούν αυτή τη στιγμή το μεταναστευτικό κύμα. Και γενικά έχουμε μια πολύ, πάρα πολύ καλή συνεργασία. Τα συγχαρητήριά μας και ελπίζουμε και άλλους Δήμους να ακολουθούν. Ξέρουμε ότι είναι αρκετοί οι Δήμοι που ακολουθούν το παράδειγμα αυτό και υποστηρίζουν το Σύλλογο Εκμάθησης της Αλβανικής Γλώσσας στην Ελλάδα. Ελπίζουμε πάρα πολύ ότι κάποια στιγμή αυτό θα γίνει σε όλους τους Δήμους. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Të nderuar zonja dhe zotëri, të nderuar kolege dhe kolegë, ju uroj mirë se ardhi. Për të shtatin vit në vazhdim, mbledhemi nga të gjitha anët e Greqisë, aty ku ne jetojmë, punojmë dhe ofrojmë për fëmijët e bashkëdhëtarëve tanë që të mësojnë gjuhën shqipe, gjuhën e nënës, atë gjuhë që na lan trashëgim të parë tanë. Është detyra jonë që ta mbajmë gjallë, është obligim qytetar i çdo njerëzit shqiptar që zotëron dijet në gjuhën shqipe, i përçojë ato te brezi i ri, që ky brez të mos asimilohet. E shoh me vend të theksoj se lidhja shpikaq në bashkon. Fushë veprimtaria së cilës është e përcaktuar në sillëndjen e gjuhës shqipe. Përfitoj nga rasti të përshëndes përpjekjet që kanë bërë mësueset dhe mësuesit, përpjekjet tuaja dhe të gjithë atyre që vunë nga një gurë në themelet e lidhjes. Arsimi është baza e shoqërisë shëndosh. Ose si shprehet dietari dhe kryetari ynë Sami Frashëri, shërbimin që bën arsimi për përmirësimin e kombi, ligji s'mund ta bëj kurrë. Ju urojmë mirë se ardhën në ishullin e Salaminës, si një ndërvendës dhe ishull me histori të lashtë të bukur në historinë e Greqisë. Është nderi i madh e respekt për ne mësuesit e kursit të mësimit plotësues të gjuhës shqipe,
për nxënësit tanë, për prindit dhe gjithë banorët shqiptarë të Qiraminës, për besimin që pati lidhja mësuesve të Greqisë për organizimin e këtij seminari këtu në Qiramin. Të parët tanë kanë thënë, me të tjera gjuhë edhe mund të flasë, por kur më dhëmë shpirti, por kur më dhëmë shpirti, vetëm shqip flasë. I ne dhe më të gjerë γύρω από το θέμα της αλβανικής γλώσσας έχει δείξει μια πολύ μεγάλη ευαισθησία. Έχει παραχωρήσει δύο αίθουσες στο δεύτερο δημοτικό και στο σχολείο Σελληνίων και κάθε Σάββατο εκπαιδευτική αλβανικής καταγωγής διδάσκουν στα παιδιά την αλβανική γλώσσα. Αυτή η ευαισθησία δεν είναι τυχαία. Πηγάζει από την ιδεολογική και πολιτική συγκρότηση του νου του συνδυασμού, ο οποίος σήμερα διοικεί το Δήμο, ο οποίος με σεβασμό προς τους σημερινούς μετανάστες, τους αναγνωρίζει το δικαίωμα στη μάθηση της μητρικής γλώσσας. Ένας λόγος είναι αυτός. Ο δεύτερος λόγος είναι, το έχω ξαναπεί πάλι, ότι σε αυτόν τον τόπο που ήρθατε, στο ιστορικό νησί της Αλαμίνας, στην Κούλουρη, η γλώσσα αυτή ήταν ενεργή και ζωντανή γύρω στα 600 χρόνια. Όταν ήρθα το 2011 να αναλάβω σαν διευθυντή στο δεύτερο δημοτικό σχολείο Σαλαμίνας, είδα ένα πολύ εντυπωσιακό νούμερο στους μαθητές. Από τους 243 μαθητές που ήταν τότε, υπήρχαν 52 αλλοδαποί. Από αυτούς τους 52, οι 12 ήταν από άλλα κράτη και οι 40 ήταν από τη Σαλαμίνα, από την Αλβανία. Δηλαδή υπήρχαν 40 παιδιά στο σχολείο στα 243 από τη Σαλαμίνα. Όταν ένα χρόνο μετά ο κύριος Φουρίκης μέσω του Δημάρχου μου ζήτησε να κάποιες αίθουσες στο σχολείο για να μπορέσουν τα μικρά παιδιά, τα 40 παιδιά, βέβαια ήταν και άλλα παιδιά από άλλες, από άλλα σχολεία της Σαλαμίνας, να μάθουν την αλβανική γλώσσα, το δέχτηκα με μεγάλη χαρά και δεν το σκέφτηκα καθόλου, ούτε αν κάποιος μου πει κάτι, καταλαβαίνετε. Πάντα οι αλλοδαποί αντιμετωπίζουν μια ξενοφοβία όταν πάνε στα άλλα κράτη και εμένα οι γονείς μου ήταν μετανάστες στον Καναδά και το ίδιο αντιμετώπιζαν και εκεί σαν Έλληνες από τους Καναδούς τα πρώτα χρόνια που ήταν. Βέβαια τώρα τα παιδιά έχουν μειωθεί και γύρω, όλα αυτά τα χρόνια γύρω στις 10 οικογένειες φύγαν από το σχολείο και γύρισαν μόνο 3 πίσω. Δηλαδή 2 παιδάκια ήρθαν ξανά φέτος και όταν τους ρώτησα, ρε παιδιά, γιατί δεν μείνατε εκεί. Κύριε, λέει, εκεί αισθάνομαι σαν ξένος, λέει. Ούτε αλβανικά ξέρω. Η μητέρα μου είπε γύρισα πίσω, αλλά το παιδί μας ξανάφερε πίσω. Άρα είναι πολύ σημαντικό, το θεωρώ το πολύ σημαντικό, τα παιδιά από άλλα κράτη που ζουν σε άλλα κράτη να ξέρουν την μητρική τους γλώσσα και να ξέρουν γιατί να τη μιλάνε καλά. Γιατί έτσι, αν δεν τη μάθουν, θα χάσουν τις ρίζες τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή την οποία μου κάνετε να μιλήσω και να απευθύνω ένα χαιρετισμό από αυτό εδώ το βήμα σε εκπαιδευτικούς οι οποίοι βρίσκονται στην Ελλάδα και προσπαθούν με κάθε τρόπο να διατηρήσουν και να παραδώσουν την αλβανική γλώσσα στα παιδιά που είτε ήρθαν πολύ μικρά στην Ελλάδα είτε γεννήθηκαν εδώ και δεν γνωρίζουν παρά πάρα πολύ λίγο από το σπίτι τους την αλβανική γλώσσα. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ, θέλω μόνο να σας δώσω συγχαρητήρια και να σας πω ότι όντως, λαός ο οποίος έχει αποκοπεί από τη γλώσσα του, αποκόπτεται από τις ρίζες του και πάβει να είναι έθνος. Η Αλβανία οφείλει πάση θυσία με οποιονδήποτε τρόπο να διατηρήσει τη γλώσσα της, μία από τις αρχαιότερες γλώσσες μαζί με την ελληνική,
την ιδρυτική γλώσσα, της οποίας την εξέλιξη παρατηρούμε και βιώνουμε σήμερα. Εύχομαι αυτό να γίνει κατανοητό και οι δύο γλώσσες, τόσο η ελληνική όσο και η αλβανική, να μην σβήσουν ποτέ, ιδιαίτερα σε στιγμές τόσες κρίσιμες για τις εθνικές μας ταυτότητες. Ndodhim këtu sot për të sjellë përshëndetje të anë të parë të ambasadorit të Republikës së Shqipërisë, zotit të dashur Dervishi. Dhe së dyti, është kënaqësi e veçantë që vazhdojmë të kemi pjesë e kësaj tradite të bukur që është krijuar tashmë nga lidhja e mësuesve të gjuhës shqipe. Mbledhja vit për vit e mësuesve përbën në radhë të parë një kontribut për vetë lidhjen, për të shkëmbyer në radhë të parë një mundësi e mirë për të takuar të gjithë së bashku dhe për të shkëmbyer mendime me njëri tjetrin, për të parë se si gjërat mund të ecin edhe më mirë, se si mund të kontribuojë jo vetëm ambasada, por në radhë të parë domethënë vetë shtetet e qeveria shqiptare, si mund të jetë më pranë jush në këtë angazhim serioz që keni marrë përsipër. Dhe së dyti pastaj është edhe një kontribut për të parë në mënyrë të detajuar se si mund të ndikohet në rritjen sesiore dhe cilësore të procesit të mësimdhënies. Kjo tradite e krijuar nga mësuesit dhe në kapelen në fëshat e lidhjes e mësuesit të gjuhës shqipe, nuk do t'ishte mundur të realizoj edhe pa mbështetjen dhe kontributin e autoriteteve lokale të cilat kanë dhënë lokale greke, të cilat kanë mbështetur në radhë të parë hapjen e klasave të gjuhës shqipe. Dhe këtë besoj se edhe zoti Duri do të jetë të njëjtë mendim me mua në të gjitha komunikimet që kemi pasur me autoritetet greke. Kemi gjetur dashamirësinë dhe vullnetin për të lehtësuar procesin e hapjes së klasave të gjuhës shqipe dhe në vijim më tej procesin e mësimdhënies. Dhe doja të theksoja gjithashtu se ky kontribut i rilindasve të gjuhës moderne, si që e përdorim tash së fundi i një kontribut, kontributi i mësuesve të gjuhës shqipe, është jo vetëm një kontribut për ruajtjen dhe trashëgimin e gjuhës antare nga një brez në brezin tjetër, për pasurimin e vlerave tona kombëtare dhe kulturore, por në të njëjtën kohë ka qenë edhe një kontribut i cili në mënyrë të drejtë për drejtë ka lehtësuar procesin e kthimit të familjeve shqiptare, duke u lehtësuar fëmijët në komunikim dhe në riintegrimin në vendin dhe adhesion e tyre. Nderuar kolegë të ishullit, nderuar zoti kryetari i shoqatës së shqiptarëve këtu në ishull, dhe sinqerisht u përshëndes për punën e mirë që keni bërë, që keni nisur dhe pa e vazhdoni, dhe besoj se duke pasur të tirë drejtus në organizime tona modese, si që s'kjo e libi, si që në shumë shëgjata, komuniteti shqiptar me siguri që ka për të arritur atje ku neve kemi dhe që të është objektive tonë. Në pamundës të i po të gjendur, jo vetëm këtu, por edhe për të lidhur në Skype, pasi e dim që diferenca e kohës është e madhe, 7 orë, pa atje është akoma natë, e zoti Lorenci ka dërguar me shkrim i përshëndetje për seminarin 7. Të nderuar kolegë dhe kolege, miq e shok, është kënaqësi e veçantë për mua të përshëndes në seminarin e radhës me atributin e ish-kryetarit të lidhjes së mësuesve dhe si krijues, sponsorizues dhe drejtues i shkollës shqiptare të Athinës për mbi 8 vjet. Është kënaqësi sepse ky seminar është treguesi më i mirë se puna që ne të gjithë së bashku e nisëm ka vazhdimësi dhe po jep frytet e saj. Pavarësisht vështirësive dhe problemeve që ju po hasni, si dhe realitetit të vështirë ekonomiko-social që ju po përballeni. Me respekt për ju dhe për kohën tuaj, do përpiqem të mos bëj histori, por të përpiqem të transmetoj disa përvoja dhe meditime nga realiteti kanadez që kanë lidhje me punën vullnetare që nisëm së bashku dhe që ju po e vazhdoni me sukses. Shpesh në mënyrë individuale,
por dhe në biseda me miq, kemi pyetur veten nëse ja vlen gjithë kjo sakrificë dhe vetë mohim. Nëse vërtet jemi rilindës të kohës, apo ndoshta Don Quixote modern, që vrapojmë në basë mullinjë dhe me erë. Dhe të them të drejtën, personalisht kjo pyetje me torturon të më shumë si do mos në basë debateve me patriot Kop Bosh dhe aludimeve të tipit mos më trego mua për punë vullnetare, pse, buda dhe njeni ju, që e bëni këtë punë pa diskutim që përfitoni shumë, por nuk të doni të nga tregoni. Kush e di sa fonde merë ju nga ambasada e të tjerë. Sigurisht, të gjithë ju mësuesit vullnetar të praneshëm ose jo në salë, e dini mirë përgjigjen, e dini mirë se sa shumë jemi paguar në të gjitha këto vite, por sigurisht, jo në para, si që në akuzojnë, por në kënaqësi shkrytërore dhe intelektuale, në buzëqeshje dhe vështrime mirë njohëse nga fëmijë prindrë që janë lidhur me ne dhe andrën tonë. Ndodhemi këtu me këshillin pedagogjik të shkollës Shqipe të Patrës, të cilët kanë udhëtuar nga Patra posaçërisht për të marrë pjesë në seminarin e gjuhës Shqipe. Pa humbur kohë, le të takojmë këta ambasador të vërtet të gjuhës Shqipe këtu në Greqi. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jemi? Mirë, ju mirë. Gëzohem që më në fund flasim edhe të na dëgjojnë njerëzit tanë në vendin tonë për hapjen e parë të shkollës Shqipe në Patër, e cila u hap nga mësues të me eksperiencë nga vendi ynë. Njëri prej tyre quhet Ilias Bopaj nga Shqipëria, unë Lirie Hoxha përsëri mësuese nga Elbasani dhe Kristiana Veliu, mësuese e re të quhet për hapjen e shkollës, e cila ka dhënë një kontribut pak më shumë se ne, për vetë arsyen e moshës edhe dëshirën e madhe që kishte për këtë hapje shkolle. Edhe ne sa mundëm, unë në moshën time rreth 50-ave atëherë kontribuam, më mblodhëm fëmit në për lagje, në për shkolla, pak vështirësi, sepse dhe ndim nuk patëm nga kërkush, veçse nga forca tonë, me forca tona, gjithëm një klasë, në ndimuan një shoqate, cila ishte për të drejtat e emigrantëve, edhe vajza ime gjithashtu që ishte një antare e shoqatës në atë kohë, morëm një klasë bashkë me Kristianën në një lagje të Patrës, filluam aty sigurisht me forca tona. Më falni që kur është krijuar shkolla juaj e Patrës? 2009 afërsisht, po bëhen 5 vjet mbushim. Mbas kësaj hapje u afruan edhe mësues të rinj, të cilët kontribuam sigurisht me sakrifica, se ne punojmë këtu në emigracion, vinim nga puna, të lodhur, bënim mësimin. Me gjitha të patëm rezultate, falë durimit, falë përkrahjes edhe të shoqatave edhe institucioneve në qytetin e Patrës, arritëm këtu ku jemi. Për gëzime të sinqerta dhe ajo që mua më gëzon më tepër, sepse nga këta mësues shof një gërshetim brezës, le të themi, dhe tani do të shkojmë tek një mësues e re, relativisht në moshë, e cila pa humbur kohë do të na prezantohet dhe do të na thotë dy fjalë për sa i përket mësimdhënies në shkollën tuaj në Patra, problemeve që hasni dhe sa nxënës, sa çamaro keni në atë shkollën tuaj. Atëherë, erë në moshë dhe erë dhe në shkollën Shqipe, unë e gjeta të ndërtuar, të mirë organizuar. Unë jam mësuese e klasës parë si vjet në njërën nga shkollat dhe kam 10 fëmijë. Kanë vështirësitë e tyre sepse disa prej tyre nuk flasin shqip në ambientet e tyre, prapë na gëzon, pavarësisht se ka vështirësi në këtë pikë, prapë na gëzon fakti që ata vinë tashmë, kanë një interesim dhe vinë tashmë. Është e sigurt që pas një cikli të gjatë me cilin do të punohet me ta, sigurisht që ne shpresojmë shumë që ata të flasin bukur, rrjedhshëm dhe pastër gjuhën. Këto janë vështirësitë që unë has. Nga ana teknike tjere kanë kaluar tjerë para meje, me gjitha të ne vazhdojmë të thrasim akoma fëmijët i afrohen shkollës dhe të thrasim prindërve të flasin gjuhën shqipe. Si ndihesh që në këtë moshë relativisht të re ke shansin të mësosh shqip, ndërkohë që dhe ju keni emigruar për veten tuaj duke qenë dhe ju emigrante, që mësosh shqip, të transmetosh gjuhën shqipe brezit e ri? Unë jam emigrante rishtazi, kështu që nuk kam shumë vite këtu, jam shkolluar në Shqipëri, kam punuar aty, jam mësuese gjuhës huaj, megjithatë di se si funksionon gjuha.
dhe mundohemi shumë. Për mua është vit eksperimental, kuptohem. Megjithatë mundohem të bëj më të mirë. Tani ajo të do ta tregoj koha dhe kolegët e mi se sa shumë do leci puna time. Përgëzime. Le të kalojmë tani tek zotëria këtu, i cili quhet Pandeli Çalaquhem. Pandeli Çalaquhem. Çfarë lëndë jepni ju zoti Pandeli? Ciklin e ulët, japim përgjithsisht, japim gjuhën në ciklin e ulët. Të gjithë ne jemi këtu, japim gjuhën në ciklin e ulët si mbas klasa. Unë si vjetë kam klasën e parë, kam 19 nxënës, jam në godinën nr. 2, sepse ne kemi 2 godina në patra, në të parën që është në periuqin e Zavlani dhe dyta që është në periuqin e spitalit Agjiu Andreas. Unë jam aty dhe kam 19 nxënës si shtash, mirë shkonë. Vështirësit janë në drejt shqiptimin e tingujve dhe të disa fjalët vështira që ka gjuha jonë, por mendimin e mësusve të mbërgjesi dhe të prindërve në shpi që i porosisin vazhdimisht që të punojnë me nëzënsit, të flasin sa më shumë shqip në familje, të mos flasin fare greqisht, për hatër, dhe më thënë për që të hecin puna me nëzënsit, dhe deri tani themi se shkojmë mirë. Po si komunitet, si shqiptarë që jetojnë dhe punojnë aty, si ju përgjigjen? A inkurajojnë fëmijët që të vinë të ndjekin gjuhën shqipe? Mund të themi se nuk jemi të kënaqur me sasinë, me numrin e shqiptarëve që ndodhen në Patra, nuk jemi të kënaqur me numrin e nxënësve. Sa nxënës keni tani? 19 nxënës. Po, ju faleminderit dhe shpresojmë që mbas këtij seminari dhe mbas këtij emisioni prindit shqiptarë të sensibilizohen dhe mos harojnë asnjëherë që të mësojnë gjuhën shqipe fëmijëve të tyre, sepse dëgjohet shumë bukur dhe në fund të fundit është ajo çka ne jemi. Le të kalojmë në mësuesen e radhës. Quhem Amarilda Qerama, kontriboj prej 3 vjetësh në shkollën shqipe të Patrës si mësuese e gjuhës shqipe. Pa diskutim që këtu gjuha shqipe trajtohet si një gjuhë jo siç trajtohet në shkollat shqipe në Shqipëri. Dhe kryesisht fati im ishte se këta fëmijë uni mora pak a shumë të gatshëm që flisnin, që komunikonin shqip. Dhe unë sot ju përgjigjem, sot kam një nivel që arrin një moshë mesatare 16 deri në 17 vjeç. Ata vitin tjetër nuk do të jenë më në bankat e shkollës shqipe. Por që kënaqësia ime është sepse unë po i përgjigjem këtij niveli, duke zhvilluar formimin e tyre gjuhësor në një shkallë më të lartë. Jo vetëm ato përshëndetje dhe të folurin e gjuhës së përditshme, por duke punuar edhe më shumë me ta. Duke pasur parasysh që ka një interes shumë të madh, sidomos vitet e fundit për shkak të krizës, të kthimit të fëmijëve në Shqipëri. Dhe na duhet që të punojmë edhe me këta fëmijë që ndoshta vitin tjetër do të jenë në bankat e shkollave shqipe, duke u përgjigjur interesave dhe kërkesave të tyre. Po për sa i përket vështirësive dhe bazës materiale, ose më saktë le të themi mbështetjes që keni nga shteti shqiptar apo dhe nga shteti grek, jeni të kënaqur apo ka ende punë për të bërë? Këtu keni prekur pikën më të dobës dhe pa diskutim që baza materiale është dobësia më e madhe e shkollës shqipe, do të thosha unë emigracion. Punojmë me vështirësi të madhe, sepse mungon, mos të them totalisht, baza materiale. Edhe librat me cilën punojmë nuk janë të përshtatshëm për shkollat shqipe në diasporë. Absolutisht të papërshtatshëm. Atëherë do të nduhet mua të bëj dhe moderatoren e tekstit, duhet të zgjedh nivelin dhe shkallën e vështirësisë për këta fëmijë, sepse do të ishte e pamundur të punosh me ato tekste bruto ashtu ata siç ata janë. Po ju faleminderit. Do të kalojmë tani në mësuese në radhës, e cila do të na flasi dhe ajo për këto probleme që hasin, por në këtë pikë do doja të merja pak opinionin nga mësuesja. Quhem Kristiana Veliu, prejardhja ime nga Shqipëria është nga zona e Mysëqes, nga qyteti i Lushnjës. Të kemi patriot, unë jam nga Fieri. Shumë gëzohem që u njohëm. Fakti që për një 2 minutë ose 3 minutë që mund flasim në këtë emision, mua nuk do më mjaftonte personalisht, sepse kam kaq shumë për të them sa nuk më mjaftojnë këto minuta. Ajo që mund do të theksoja është që nëse do të kthesha para 5 vitesh, do të më ka ngel në mendje realizimi e ëndrrës së jetës. Domethënë, cili është? Duke qenë emigrante prej 18 vjetësh, nga momenti që un kam shkel për herë të parë në tokën greke, realizimi im ka qenë ëndra, qëllimi im ka qenë ëndra e jetës që të fusja mësimin e gjuhës mëm për fëmijët tanë në Greqi. Thonë që rastësia bën çudira,
Ndoshta edhe unë këtë e hasa dhe e vërtetova, sepse duke takuar rastësisht zotin Ilias Bobaj që sot është drejtori shkollës dhe me pasionin dhe vullnetin e tij dhe me qëllimin e përbashkët që ne u gjendëm të dy, sot marrim një fryt pune, të cilën ato pemë që ne dikur e mbollëm, sot marrim kokrat e saj dhe shumë të shishme. Për faktin që shkolla jonë ndodhet me në ditët e sotme ndodhet me 130 nxënës, nuk është rastësi, por jo dhe e kënaqshme. Sepse ky numër faktikisht duhet të ishte shumë herë më i madh. Këtu kam një vërejtje dhe një mesazh për prindrit e emigrantëve, për emigrantët që ndodhen në Patra, të cilët nuk e kanë kuptuar që nëse fëmijës do t'i mohojnë identitetin e tyre, pasaportën e tyre, kanë mohuar vetveten dhe preardhjen. Kjo mua më bën të ndihem pa keq në këtë pikë. Dhe me shumë të drejtë, duke patur parasysh, dhe nëse nuk gaboj, ju jeni të gjithë mësues vullnetar, për që përveç sfidës të jetoni dhe të siguroni jetesën tuaj në mënyrën më të mirë, gjeni kohën dhe sakrifikoni, është një mision shumë i rëndësishëm për të mësuar fëmijëve shqiptar gjuhën shqipe. Patjetër. Në këtë pikë më cënuat pak, duke kujtuar një veprim jo të pëlqyeshëm që në një kohë që mësuesët nismëtarët e parë të këtij organizimi në Patra dolën në përsheshe dhe kërkonin nxënës sepse ishte, domethënë, ai lajmërimi me mjete primitive, në një kohë që ne i lajmëronim prindit dhe i thonim që do hapet shkolla shqipe, mësimi plotësues i gjuhës shqipe, urdhoni binin nxënësit, ne nuk merrshim përgjigjen e duhur, por merrshim atë përgjigjen që si është, me pagesë apo falas, është falas, pse është falas, që fitim keni ju? Do më thënë, duke mos menduar fitimin e tyre të më vonshëm, shumë vjeçar, ata i përgjigjen do më thënë një pyetjes negativisht që në fillim. Dhe për faktin që numri është shumë i pakt, fakton vetë, nuk ka nevoj. Të falenderoj pa mas dhe t'ju përmend të gjithë bashkëdhetarve që na shikojnë që ka dhe përfitim emocional, ka dhe përfitim shpirtëror, të cilët këta mësues po sakrifikojnë për të shijuar të gjithë këtë, po sakrifikojnë për të mësuar fëmijëve tanë gjuhën shqipe. Një shtesë, ju lutem. Jo më kot, ky organizim pati dhe një sukses të madh, e quajmë sukses të madh sepse duke filluar me 12 nxënës dhe sot jemi me 130 aktiv, nxënës aktiv dhe me 7 klasa dhe 7 mësues, do të thoja që ky organizim pati këtë sukses për arsye sepse u kështua dhe u mbijetua me shoqatën shqiptare të Patrës. Jo më kot ndodhi ky gështim sepse duke ndodhur në rolin e kryetarit të shoqatës, së shpejti kemi dhe zgjedhjet e reja, unë e mbaroj 3-vjeçarin e parë, kam edhe unë ato anët përshtypjet e mira dhe mbresat e mira, po kam edhe ankesat e mia, si që kanë edhe çdo antar i shoqatës apo çdo emigrant tjetër në Patra. Do të doja që të ishin më të organizuar në këtë pikë, jo vetëm për shoqatën, po për interesat e tyre dhe të kombit. Sakt, shumë faleminderit. Dhe tani do të kaloj tek zoti Ilias, i cili është drejtori i shkollës shqipe në Patra. Unë do të quaj, do të kaloj të kaltireria e rënd, sepse në bisedën që patëm për para kësa interviste, Zotë Ilias më bombardoj me disa informacione, disa problematika të shoqërisë tonë këtu të cilave për fatë ke që nuk mund t'i zgjidhim, por në për momentin do t'i sjellim në pa, duhet të fillojmë t'i përmendim, t'i kuptojmë dhe pastaj organet përkatëse, por dhe ne të japim zgjidhjet e dhura. Zoti Ilias, fusha për ju. Para ju falenderoj përzemërsisht për këtë ndihmës që jepni për shkollën shqipe, sepse media luan rolin e saj të pazëvendësueshëm dhe aq më mirë që në një vend të huaj interesoheni për problemin më themelor, më të rëndësishëm dhe më të vlefshëm që ka krijuar komuniteti shqiptar të paktën këtu në Greqi, pasi flasim konkretisht për këtë, shkollën shqipe. Të gjitha të tjerat do t'i përmblidhja me një fjalë, pralla. Janë vetëm pralla. Punë është vetëm kjo. E vërteta është se shkolla shqipe e Patrës është shkolla më e madhe në Greqi me 7 mësues dhe rreth 130 nxënës, por edhe kjo nuk tregon gjithçka. Tregon atë vlerën e madhe të fisnikërisë së mësuesit, i cili di ta vlerësoj atë për të cilën është mbrojtur dhe ka kuptuar misionin e vet. Misionin e vet, atë që i takon atij pikërisht esencën e misionit të tij fisnik, por doja të thosha se në këto momente shkolla shqipe kërkon pak më tepër dorën e shtetit, të cilën për fat të keq nuk e ka patur kurrë.
Më falni që ndërpres, e keni fjallën për Ministrinë e Arsimit Shqiptar. Pa tjetër për Ministrinë, shikoni këtu, jemi në një seminar, seminar në 7 mësuesve të lidhje shqiptare në Greqi, dhe nuk është askush nga Ministria. Që mund të thuash më tepër, kur askush nuk sjell qoftë edhe tekstet, kur askush nuk interesohet dhe për një hartë të Shqipërisë. A mund t'i bëjnë sa do fisnik t'i jenë këta mësues? A mund t'i bëjnë të gjitha këto me vullnetarizm? Unë mendoj se ka ardhë koha që këto shkolla të marim përgjegjësi dhe një seriozitet në një shkallë tjetër. Do me thënë, të organizohen në një nivel tjetër për të arritur përmbajtja në një nivel tjetër më të lartë. Erdhëm deri këtu, ne do të vazhdojmë të temë se nuk i kemi lëshuar armët, e ndjejmë detyrë këtë, si që thash detyrë madje fisnike, por jemi në një kohë të tillë që shteti ynë duhet të bëhet i gjallë. Boll ka fjetur 24 vjet, unë besoj se i mjaftoi një gjumë kaq i gjatë. Duke qenë se kemi dhe këtë parullën ose të themi misionin e qeverisë që sot në pushtetin rilindje, a çalon do pak jo rilindja sepse me këto që po thoni jo vetëm çalon, por nuk po ecë fare. I nderuar zotëri, deri këtu, në këtë pikë ku jemi sot nuk është bërë asgjë. Domethënë shteti nuk na ka sjell as librat. Para disa vjetës i sillte Kosova dhe unë ndikoja me miqtë e mi duke qenë i njohur aty si shkrimtar dhe gazetar. Kam ndikuar për të sjellë librat shqip, po nuk mund që të marrë një përgjegjësi të tillë një njeri i vetëm ose një kolektiv mësuesish në një kohë kur shteti e ka fare të lehtë të siguroj këto, të paktën gjërat bazë, a mund të ecet kështu? Përgjegjësia tjetër, mësimdhënia dhe problemet të tjera të brendësisë na takojnë ne mësuesve. Dhe t'jini i bindur që nxënësit shqiptar në Greqi janë të aftë të konkurojnë jo në Greqi me çdo shkollë, po dhe në Shqipëri me klasat përkatëse. Unë, si kontrolues i kësaj pune dhe përgjegjësi kryesor i saj, besoj se e them me bindje një gjë të tillë. Së fundi, doja të falenderoja përzemërsisht me një nderim të thellë mësuesit e mi, të cilët më kanë respektuar edhe si kolegë, edhe si pedagog të tyre. Më kanë vënë në krye, më kanë dhënë përgjegjësinë dhe respektin për ta bërë një gjë të tillë dhe shpresoj që ta vazhdoj me sukses edhe në të ardhmen. Besoj se kjo është një përgjegjësi ardhetare, jo nga ato me fjalë, po me punë. Ju faleminderit shumë. Ishte shumë kënaqësi të jemi sot mes jush, të ndjekim hapasapi këto probleme dhe të shpresojmë shumë që organet kompetente do të na dëgjojnë. E them këtë për Ministrinë e Arsimit Shqiptar, sepse nëse ka një nevojë është më e madhe e shtetit shqiptar për këta të rinj që studiojnë jashtë dhe rriten jashtë sa e këtyre të rinjve për shtetin shqiptar. Le të shpresojmë shumë që së shpejti këto çështje teknike, të cilat më tepër të dashur miq, më tepër duan përgjegjësi personale dhe vullnet politik që këto të zgjidhen. Mjaft më. Tu shtoj dhe diçka, ju lutem. Dua të falenderoj edhe unë, jo për falenderim të ndërsjellët, as për kulturë thjesht, edhe për atë natyrisht, por pak më tej, jeni i vetmi të paktën që keni ardhur ndërmjet mësuesve tan në shkollën shqipe, nga mediat që flasin shqip, qoftë edhe këtu në Greqi, nuk ka rëndësi se ku, mjafton të ngrihet problemi, se ai ishte i rëndësishëm që trajtoni një problem të tillë të shkollës shqipe. Unë mendoj se është një gjë e tillë shumë e respektueshme. Ju faleminderit shumë. Ashtu sikur se themi në gjuhën e bukur shqipe mbërësirat për në fund, kemi zgjedhur që pjesën e fundit të këtij reportazhi ta bëjmë me protagonistët e vegjël, të cilët flasin shqip dhe mësojnë shqip në shkollat e Athinës. Si Evloksia Sako, kam 2 vjetë e shkolla shqipe dhe do t'i them gjithë kalamajve të vënë të mësojnë shqip se është një gjuhë shumë e bukur. Bravo zemër. Sa vjeç jeti? 12. Të vim përsëri te këtë. Të prezantohet dhe un jam Raul Hajdarashi. Jam 1 vit e gjysmë në shkollën shqipe. Më pëlqen shkolla dhe fëmijët që janë aty. Edhe do të vazhdoj shkollën shqipe deri në klasën e fundit. Beson se të mësosh gjuhën shqipe është shumë e rëndësishme, duke ditur që ti je nga Shqipëria, por jeton dhe rrites në Greqi. Është shumë e rëndësishme sepse është gjuha e nënës. Dhe sepse jam shqiptar. Nga jetë dhe mu? Unë jam nga Fjeri. Nga Fjeri. Atëherë, këtu kemi dhe një bukuroshë të radhës, e cila quhet? Tatjana Zhilfo, jam 13 vjeqë, jam nga Tiranë.
Edhe jam 2 vjet në shkolla Shqip. Na keni përgatitur në një gjë të bukur tani në gjuhën shqipe, ndonjë recitim, ndonjë vjersh, ndonjë lexim? Jo. Se do më them se shkolla shqipe është më bukur. Gjithë fëmijët duhet më shkon në më shkon atje. Sepse është ky hajan. Shumë bukur, shumë bukur. Atëherë le të kalojmë dhe tek mësuesja. Si quheni dhe çfarë lëndës jepni? Po, un jam Luiza Muho. Jam mësuese e gjuhës dhe e letërsisë. Që në fillim që më është hapur shkolla e Salaminës, jam mësuese këtu, tek ta janë nxënësit e mi. Sa nxënës keni? Ne kemi njësej klasa ime vetëm, 20 nxënës, po kemi 3 klasa këtu, në jemi 2 shkolla, shkolla jonë në Kuluri ka 2 klasa, dhe shkolla e Selinjës që është një klasë, po kuptohet në shkollën e Selinjës ka nxënës të klasave të ndryshme. Përpiqemi dhe mendojmë që kemi arritur diçka, dhe jo diçka do thosha po shumë, sepse të mësosh gjuhën në emigracion nuk është dhe aq e lehtë, megjithatë me dëshirën e madhe për të mësuar gjuhën shqipe, me përpjekjet e fëmijëve dhe tonat dhe me dëshirën e prindërve dhe me mbështetjen e bashkisë së Salaminës, mendoj që kemi arritur diçka dhe do ta vazhdojmë sepse kemi me pathos shumë të madh, sepse gjuha shqipe është gjuha jonë, është gjuha e nënës. Ju faleminderit juve dhe suksese të mëtejshme në këtë mision fisnik që keni ndërmarrë, dhe tani do doja shumë një vjersh ose një recitim në gjuhën shqipe nga një bilbil nga këto të tre që shikoj. Cilin zgjidhni? Unë do të zgjedh Raulin. Ai ka përgatitur. Unë do recitoj disa vargje të poemës të Naim Frashrit, Bakti e Bujqësi. O malet e Shqipërisë e ju lisat e gjatë, fushat e gjera me lule që ju kam tërmën ditë e natë, ju bregore bukuroshe dhe ju lumenjë të kulluar, quka, kodra, brinja, gërgje dhe pyje të gjelbëruar. Të lumë të goja. E pra të dashur miq, tani do të kemi dhe vdoksinë e vogël, e cila dhe ajo do të na thotë një vjersh, është pak e ndrojtur, por unë besoj se do t'ja dali shumë mirë. Unë kam vjershën e Vaso Pashës, o më Shqipni. O më Shqipni e mjera Shqipni, kush të ka qitur me kryje në hi, ti ke paske në një zonje e randë, burat të dheu të thrisin nanë. Po sot Shqipni, pa më thuj si je, por lisi rudzjen për dhe. Dhe tani një vjersh nga Azdreni, një duet dhe të temi. Që titullohet sa të dua dhe. Sa të dua o Shqipëri, sa mal djej, sa dëshirë, për ty gazë dashuri, mu në zemër më kam birë. Se për mua atë dhe je një lule aq e vyer, sa nuk gjetë për mi dhe shpirti ti për të ushqyer. Jeni të mrekullueshëm, suksese të mëtejshme. Shumë, shumë faleminderit. Η πιο πολύ είναι μεταξύ 14 και 35 ετών. Βλέπετε λοιπόν ότι τα παιδιά είναι πάρα πολύ και οι νέοι είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτούς τους τρόπους εκμάθησης. Μετά λιγότεροι είναι μεταξύ 36 και 55 ετών. Και μεγαλύτεροι από 35 είναι πάρα πολύ λίγοι χρήστες της κοινότητας. Ρωτήσαμε πώς προτιμούν γενικά να μαθαίνουν γλώσσες και η κλασική μέθοδος, δηλαδή η παραδοσιακή μέθοδος με δάσκαλο στην τάξη, παίρνει ακόμα τα πρωτεία. Είναι πρώτη. Από εκεί και πέρα κάποιοι είπαν ότι θέλουν να μαθαίνουν γλώσσες μέσω βιβλίων, εφημερίδων, περιοδικών κτλ. Κάποιοι άλλοι είπαν ότι θέλω να πάω να μάθω τη γλώσσα εκεί όπου ομιλείτε. Μην ξεχνάτε ότι αυτή είναι μια διεθνής κοινότητα, είναι από όλες τις χώρες. Και η τέταρτη κατηγορία είναι αυτή ακριβώς, ήδη δηλαδή το να μαθαίνεις μια γλώσσα άτυπα μέσω μιας γλωσσικής κοινότητας στο ίντερνετ, είναι ήδη η τέταρτη επιλογή. Αρχίζει να γίνεται προτιμόμενη. Μετρήσαμε μέχρι εδώ την ικανοποίηση από την ανάπτυξη των γνώσεών τους στην ξένη γλώσσα και 44% είπανε αρκετά, είμαι αρκετά ικανοποιημένος, ενώ 39% είπανε είμαι πολύ ικανοποιημένος. Επομένως, σας καλώ να μάθετε ελληνικά περισσότερο και αλβανικά, καλώ τα παιδιά κυρίως να μάθουν την αλβανική γλώσσα και εσάς
ως δασκάλους να μπείτε να διδάξετε και να αξιοποιήσετε και αυτή την δωρεάν μορφή επικοινωνίας και την πλατφόρμα που έχουμε για να διδάξετε την αλβανική γλώσσα. Είναι μια εμπειρία που νομίζω ότι θα σας συμμαθέψει, γιατί στο μέλλον οι δάσκαλοι, ξέρετε, δεν είμαστε, και εγώ είμαι δασκάλα, δεν είμαστε μόνο δάσκαλοι σε τάξη, πρέπει να γίνουμε στο μέλλον και online δάσκαλοι. Αν λοιπόν προσπαθήσετε κι εσείς να μάθετε μια άλλη γλώσσα από αυτές τις γλώσσες online, θα έχετε αυτή την εμπειρία. Και αυτό θα είναι σημαντική εμπειρία και δεξιότητα για εσάς και στο μέλλον. Σεμινάριο Γιούς Σίπε, να μπασκίν εκκοιτέτε τη ιστορία της Αλαμίνας, προς Ζούγκλα Τζιάρ Κωστά Πάπα. Γιουφαλεμιντέρι. Siç do erë të dashur miq, ne kemi të ftuarën tonë në studio dhe këtë herë kemi protagoniste aktorin vlonjate Gjinove Faredi. Përshëndetje Gjinove Fa. Mirë se na erdhe. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën, urime për emisionin. Faleminderit. Një përpjekje shumë e bukur që duhet i bër këtu dhe ko, por më mirë vonë se kur. Është kënaqësi që ju kemi në shqiptarët në botë dhe se gjithmonë në Xhungla Xhiar. Dashë me një prezantim për aktorën tonë të më njohur, Gjinove Faredi. Gjinove Fa ka lozur në, dhe ka qenë protagoniste në rolet ndryshëm, si kurse ka lozur në komedin, që fse kemi ndërmënd, Shi në plazh. E vlerësuar me çmimin Aleksandër Mosiu në dramën Tremendje në Ankand. Më pas, ka fituar çmimin e parë në festivalin Balkanik të monodramës në vitin 2012. Pas i kthehet në Greki, vazhdon shfaqjet në dramën Jordan. Në shkurt të vitit 2013, ka rolin protagonist në tragjedinë e Euripidit, Hekubën, ku më pas, me këtë tragjedi, përfaqësojnë edhe Grekin në festivalin ndërkombëtar të Sarajevës. Ata? Jo pak, një karrierë shumë e gjatë. Jo, dhe shumë nejse. Është një karrierë që vazhdon akoma. Përpiqemi. Kohët janë pak të vështira, nejse, përpiqemi. Donim të fillonim me pyetjen e parë, duke qenë se juve keni pasur një karrierë të 12 vjet në teatrin e Florës, dhe pastaj kemi filluar edhe një karrierë goxha të plot këtu në Greqi. Mund të thoni pak atë hapat se si erdhët në Greqi dhe si u futët përsëri në këtë linjën e aktrimit. Ndoshta telespektatorët do donin të dinin diçka më shumë. E kam lindur dhe jam rritur në një fshat të Vlorës, ku kisha dhe vite shumë të qeta dhe të bukura fëmijërie, dhe me që më dha rasti, besoj do më lejoni, të përshëndes bashkëshëtarët e mi, nëse kanë mundësi të më ndjekin, ishin vite vërtet shumë të bukura, kam lindur dhe jam rritur në Llakatun të Vlorës, studiova 8 vjet në Tiranë dhe pasaj vazhdova punën si aktore në teatrin e Vlorës. Vendosa të vi këtu në 97-ën. Të gjithë ne dim për trazirat që kaluam, ato ishim pak më të ndjeshme në qytetin e Vlorës dhe në 97-ën erdha në Greqi. Fillova dhe punova në Bashkinë e Athinës, në qendrën e të huajve, për 10 vjet, ndoshta dhe diçka më shumë, vazhdova dhe punova në KEP, në një KEP, tani vazhdoj punoj përsëri në një KEP, dhe paralelisht, kur me jepet mundësia, bëj dhe teatr. Dhe ndërëntime. Po, sa që jeni marë 10 vjetë, kemi punuar në Bashkinë e Athinës. Po, në qendrën e tuajve. Po, një kohë shumë e gjatë, si më përgjithë shumë e gjatë. A është duat të di është kjo, në të njëtën kohë filluat të punoni paralelisht dhe si aktore? Jo, kisha një shkëputje, vetë jeta ime, për arsujet ndryshme, nuk ndihje do teatrin, kisha një shkëputje dhe u ktheva në teatr në festivalin e monodramës, në 2012, pas një shkëputje 10 vjeçare, ishte era e parë që shkoja në festivalin e monodramës me pjesën Jordan, një histori e vërtet, pak e rëndë, por e vërtet dhe bukur, ku qëlloj që mora dhe çmimin. Përgëzime për çmimin e marë, kjo do të thotë që nuk e arruat ëndrën edhe pas 10 vjetës. Ëndrat dhe dëshirat,
mund të mos të thipet mundësia që në çdo moment të bësh atë që do shumë, ose të realizosh ëndrat e tua, por në qoftë se di ti ruash bukur brenda vetes, vetë ëndrat dhe dëshirat shikojnë që nuk i ke të radhëtuar, thjesht i ke ruajtur bukur në një cep, dhe kur të vjen mundësia, ta shpërblejnë bukur. Sepse në qoftë se i ke ruajtur bukur, në qoftë se në një periudhë kohe nuk i ke lënë për diçka jo të bukur, por i ke lënë për diçka që vërtet vlenve që ka rëndësi për jetën tënde, e ndjejnë dhe ato në cepin kur janë të mbledhura. Tha që punuat një kohë gjatë, gati rreth 10 vjetë në bashkinë e Atinës. Ndërkoj që punuat aty, doa të di, a filluat direkt aktivizoheshit si aktore dhe për te saj dhe eksperiencës suaj kjo të punosh me njerëz nga vendet ndryshme. Sigurisht që ke krijuar një ide, një imazh. Po filloj nga pjesa nga bukuria do të them shumë sepse të njohësh njerëz nga kultura dhe vende ndryshme, sigurisht që është një magji. Është pasuri. Dhe un po filloj nga pjesa e dytë e pyetjes tuaj. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, shpresoj një ditë të kthehem në një vend të tillë pune, megjithëse edhe në Kep po thuaj se u shërben, por atje ishte ndryshe, kishte të bëje me njerëz nga vende të ndryshme. Njerëz që vinin për një punë të caktuar, por merje nga ata njerëz, merje dhe pasuroje shpirtin. Ndoshta kjo lidhet edhe me diçka tjetër. Neve që vim nga një vend tjetër dhe zgjedhim një atë dhe të dytë të cilin e duam, sillim një diçka që është ndryshe, sillim një kulturë tjetër, gjejmë një kulturë tjetër, është sikur të kalosh nga dy skaje dhe bashkohesh në një urë. Kështu dhe me njerëzit në qendër... Publikun, qendër Kep, në Shqip... Qendër e shërbimit qytetar. Qendër e shërbimit qytetar. Ndërsa 10 vjetët ishi në bashkinë e Athinës në qendrën e shërbimit të emigrantve. Ishte një eksperiencë shumë e bukur për mua, pavarësisht se unë bëja punën për të cilën paguesha, punoja me njerëz nga vende të ndryshme, kishte një kënaqësi të veçantë dhe po të dije dhe të doje të mirje të mira të këtyre njerëzve, mirje dhe pasuroheshe më shumë. Ishte një punë shumë e bukur për mua, pavarësisht se shumë të tjerë mund ta quanin si punë të vështirë. Kontakti që kisha kontakti përditshëm me njerëz nga vende të ndryshme më bënte të ndihesha bukur. Po, të vim pak përsëri tek aktrimi sepse nga mënyra si kaluat pastaj, si kaluat, si koordinuar. Po, si kalova, u ktheva, kisha një shkëputje me artin, me teatrin, për arsye të ndryshme të jetës që kisha ndërtuar këtu, dhe në një moment e ndjeva të nevojshme të kthehesha në teatr, dhe kjo ndodhi në 2012-ën, ku me miq dhe të njohur më propozuan që të përgatitesha për të paraqitur në një festival monodrame, u paraqita me pjesën Xhorda. Ishte dhe ajo një eksperiencë e bukur, dhe qëlloj që atje të mirja çmimin e parë. Pas një shkëputje. Ajo ishte akoma më e bukur sepse ndodhi pas një shkëputje 10 vjeçare, pothuajse. Po, në lidhje me Vlorën, çfarë i mungon më shumë? Sa nostalgji ndjeni kur kujtoni ato vitet e punës? Vlorën. E pare punës në Vlorë jetojnë njerëzit e mi më të afërt, familja ime. Jetojnë niprit e mi që rriten dhe shtohen nga dita në ditë dhe më japit një lloj nostalgjie. Vetë qyteti, pasaj Vlora ka diçka që, po të jetosh në Vlorë, nuk e haron kollaj, të bën të lidesh, të bën nga dashurosh, prandaj dhe për shumë nga qytetet të tjera thonë për ne vlonjatët, bo vlonjat, në Vlora ka jep... Sofi, jo është 100% dakord që vlonjatë... Ka jep Vlora këtë, ta jep Vlora këtë. E dashuron Vlorën. Pa nuk mos dashurosh ta në vjen shumë kej një qytet si Vlora. E Vlorën dhe njerëzit e Vlorës. Është një paket e kryu. Shkoni shpesh? Nuk e kisha mundësin deri para ca kosh të shkoja shpesh dhe tani përpiqem me çdo mundësi të vete. Me rastin më të parë? Me rastin më të parë po shkoj.
për festa, kur ma lejojnë punët, po, shkoj. Vëfi më trego ose më përcil pak ato që ka kaluat në Festivalin Ndërkombëtar të Sarajevës. A ishte një eksperiencë shumë e veçantë, ishte si ëndër për mua faktikisht, kur ishim takuar fillimisht me Engen dhe bisedonim që të njiheshim më mirë me njëri tjetrin. Rastësisht që kisha thënë që kam ëndër një vajtje në Festivalin e Sarajevës dhe mbaj mend që Engja kishte qeshur, kishte buzëqeshur. Dhe kur ma tha që do shkojmë në festivalin e Sarajevës, ma tha, dikur më ke kërkuar diçka, më ke thënë diçka. Nuk shkon të mëndja ime dhe më tha, okej, do shkojmë në Sarajevë. Ishte një eksperiente veçantë, është një nga festivalet më të mëdha të teatrove që bëhet. Thjesht ajo që për shembull që nuk kungopa, ishte sepse atje nuk e ke mundësin të ndjekësh trupat e tjera, nga që marrin pjesë shumë trupa. Nuk mund të filloksenat. Po, si zhvillohen? Me thënë, ka një ditë caktuar, ka një kod caktuar? Po, kanë të kod të caktuar, shkon, ikon, gjithë kushtet, gjithë të ndaj ishin të një standardi të lartë evropian, e duhet lirosh vëndin, gjithë shka, që të vinë trupat e tjera. Dhe sa të zgjati? E ne ndenjëm pak më shumë, si Greqi, sepse në këtë festival, këtë vit, Greqia ishte vëndin derit, lidhur dhe me 6-mujorin e drejtimit e Evropës, dhe kishim një pjesëmarje më të madhe. Kishte dhe grup muzikor, grup baleti, por pjesa jonë ishte pjesa pjesëmarse në konkurs. Këtë mi bërthama e... Po, pjesa pjesëmarse. Me Enken. Me Enken. Ti Enken tjetër? Grupi që mirë të pjesë, por them më shumë për Enken, që është regjizori i qfaqis dhe miku imi mirë dhe me knajsi, sigurisht që është shqiptar, por që është edhe një artisti veçantë. Engja është një natyrë që nuk bën zhurmë, lëvë punën e ti të flasi. Në qofë se dikush e njef nga afër dhe ndjek punët e Engjes, lodhe duke vrapuar për t'i arritur. Si arin Engja që i bën paralelisht, është Engja. Êshtë dhe bukuria, gjithka e tjene. Paralelisht për shumbull, kur ne shkonim në Sarajevë, Engja buri dy çfaqe. Me nkel në një periud shumë të shkurtër, bën pun të tila që në qofë se ulesh dhe i mendon, thua si arriti. Dhe për këto, Engja nuk nxjerë zë, nuk thot. Thjesht lë të tjerët, vend të shikojnë dhe të ndjekin. Dhe është vërtet ndërë dhe knajsi që ne shqiptarët kemi njerës të tim, të cilët duhet i tregojmë më shpesh, njerës i Engjës. Kemi dhe kemi shumë, të cilët janë është do fushë të kësaj ekonomia, po të këti shteti. Në një më shkash të re, ka për kaq shumë punë dhe punë të bukra. Vefi, paralelisht me pjesën me tragedinë të thuasht e Kumbës, keni pasu në bashkëpunim dhe Marisa Urdetia, që është shqiptar ose grek? Në 2013-ën, unë punoja dhe paralelisht kisha provat dhe çfaqet me Kumbën, me Kavin e Evripidit, kur mbaruan çfaqet, në Qershon mbaruan çfaqet, në gusht kisha një bashkëpunim me regjizorin shqiptar Fatmir Koci, në një film, premjera e cilit u dha në 27 mars të 14-ës, Amsterdam Express, dhe ishte një bashkëpunim shqiptaro-olandez-gjerman, një bashkëpunim i madh dhe goxha i fuqishëm dhe i bukur. Vetëm që unë nuk mund ata shikoj premjerën, sepse isha këtu me e zën me punë të tjera. Por u shkruajtëm... E shiove në një tjetër, e shiove në një... Thank you.
Kolbi, janë gjermanët. Fuçtuan gjermanët për sigurit kërkojnë ty. Shkronëm dhe të më shqipesh në ditë, o të një monë nërë. Kjo lajko më shpejtë. Mëshira jote është më farmak se vdekja. Unë do të ta marrë shpirti, qo si nuk e gjenë. Yes. Kure do puna, edhe e takoj, po ti, si ke halli. Lum të prisku, të lum të fuqa. Ua, sa të mirë që jeni, i kuptoni të gjitha me njerë, unë ju fala, ju fala. Shiko, shiko, edhe këta të uajt zakone tona, Pascal. Thuaj që do t'ja kthejmë vizitën në Amerikë. Amerika, okay, ika, okay, ika. Okej, bol më kërkua të falu. Si jeni, signora? Bene. Doktor, jam shumë e lumtur që mund të flas me ju, doktor. Qëfar thotë? Kërkon të martohet me ty. Të gjithë me shkujt e botës janë një loj, as pak gjentila. Me gjitha të kryetarët e shoqatave bëjmë për jashtim. Tunde kokën të duke shimermesh. Tunde. Po, më përkëtëme një fjallë se nuk kuptoja si gjë. Ua, sa të zotët që janë, që të mos shkoj shiu dëmë, e mbledhin në për këta autorat. Sa të bletër që janë, doktor! Doktor, këta uturak doktor,
janë prodhuar nga International Service Company në bashkëpunim me dy firma tuaja belge dhe suedeze. Për të arritur deri te kjo formë, doktor, janë testuar kolopuç. Janë vrojtuar për gjatë aktit të jashtëqitjes sa e sa të tjerë. Edhe shikoni, doktor, shikoni sa të fortë që janë. Janë prodhuar nga kompania Five Stars. Janë të rumbulla këta. Kishte edhe ngjyrat të tjera, por unë zgjodha këto sepse mendoj që mund të shkojnë më bukur me ngjyrën e vendeve tuaja. Okej, në regull, shikoni këtu, pika. Unë e mbarova punën time këtu. Tani më duhet që ti kliki. Ju duhet e cili pak vetë për të ardhur të gne. Dhe kur të vini, unë do dalë që t'ju prez. Okej, okay. bye bye. Kur u kthyem në dhomën tonë, hapëm për erë të parë dritat pas kaq shumë kohë. Unë të shikoj edhe ndjej që duhet të pi më parë, sepse unë jam plikacake në fund të fundit. Të lutë të flësh, edhe pi. Pi votkë. Gëntis aspirin, pastaj nuk arrit të kuptoj, nuk mundem të kuptoj, Gjorda, nuk mundem. Pastaj, marrë një jastëk edhe e mbështes, but, mbi ty edhe e shtyp për një kohë të gjatë pa të parë, nuk mund të shikoj, Gjorda, ndoshta ti tani, tund këmbët e tua të vogla. Pastaj shkojnë në guzhime dhe i gëltis të gjitha aspirinat që kanë ngellur. Pastaj i thyej të gjitha për një shkatërim të madhë. Pastaj kujtohet mas që... E doja më shumë se vetën time. E doja më shumë se gjithë shka tjetër në botë. Për para se të hapsyt, mendoj se do të kem këtu, në kraun tim. Nuk është asnjë herë më. Tjatër, vetëm qaj në qelinë time. Gjenë shumë vëndi për të qarë në qelinë time. Qaj për para dritarës. Qaj në krevatin tim. Qaj në banjën e erë të pisët të qenjës time, kur lodhem duke qarë në një cep, shkoj në një cep tjetër, por ndoshta nuk qalë asë një herë asë sa tuat. Tani që nuk të kam, Gjordan, tani që nuk të shtrëngoj më në kratër mi, kam gjithë më në fitot, edhe në verë jam aku, ullën si për kalori ferit dhe përpichën të kaprezet e dilë, po ato nuk më prekin. U preva ndej i këtej për të parë në seri edhe akoma gjatë në damarët e mi. Por e keqja me vdekjen është se vdekja nuk vjen kollaj. Vdekja e kupton në që ose nuk je e vendosur. Dhimbja më qliron. Vdekja fiton gjithmonë. Oj nën, tutë e mi djeve dilën, qaj nën, o, qaj moj nën, tutë e mi djeve dilën, qaj nën, o, qaj moj nën. Ja ti goja dhe zërë. Atë lumë të goja. Në kënaqë. Avash. Ti po avash, moj, me lejemi. Edhe një gotë rakit do t'apime, i shakat do t'apëjme. A të qepet.
të mirë. E, po ja ta bëra qefin, e po na falni. A, jo, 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 do t'pim edhe me njështë. Jo, nuk do t'pini më. Eks do t'apim edhe vlazërisht. Të pak të njo me fund se këti i bën keq për mërqin. Ma bën keq për mërqin, zotë. Hajde, hajde gëzuar. Ja gëzuar. Ja vlazërisht. Ja gëzuar më lërë. Lëmë të goja. Po nuk pas ka birë. Po s'është nevoja, ne tani do t'ikim. Kush t'bira? Nuk gjeta me shishe të. Me shishe, me fuqin, pa birë mos në lërë. Hajde t'lutem shumë. Hajde. E po mirë më i bi, shkoj dhe ti nasila të japrak. Po a që më të japrak, sot ju kemi suar ne për dre. Po se mos prishe në shtëva, sigurisht. Po mirë. Rriti ere malit moj, më rëzoj shamina. Rriti ere malit moj, më rëzoj shamina. Si tja pëj moj, ja ku jemi përsëri të dashur miq me aktoren e mirë njohur Gjenovefa Redhi. Do doja t'ju drejtoja tani një pyetje tjetër. Keni shumë miq këtu në Greqi ku keni ardhur që nga vitin 97. Do doja të për ne dhe për teleshikues të dini pak sa e vështirë ka qenë për ju të vini nga Shqipëria t'i bëni këta miq, t'i mbani dhe t'na thoni dhe cilët janë miq tuaj më të ngushtë. Kam miq fëmirie, për shëmbull këtu, jam gjëndur me shoqe fëmirie nga fshati im, dhe është një copë jetësime kjo, një copë veçantë, për shëmbull. Edhe kur unë kam do një rast veçantë, për shëmbull, të japë qfaqin, ose në premierën e Kubës, një ftesë ishte për një mike fëmirie, që mos të arroj ajo që isha, të mos arroj, qëfar isha nga erda, si isha. Më lidh me një pjesë të dashur dhe orgjines. Të orgjines ime. Kam miq në teatr, sigurisht, që bëhen në përmjet punëve. Kam miq në përmjet punës ku më punoja, por sigurisht, disa nga këta miq janë të veçantë. Kam qënë me fat në gjetjen e miqve. Kam miq shumë të mirë, kam shoqe shumë të mira, cilat jam e sigur që do më gjëndeshin në momente jo vetëm të bukra, kur jem mira, shu të gjëndën të gjithë, por dhe në momente të vështira, për këtë jam e sigur. Dhe në këtë drejtim ndje me pasur, kam i sira vërtet shumë të bukra. Si grek dhe shqiptarë? Nuk daloj, unë nuk mund të vë presje. Sepse dhe vetën time, kur vazhdoj dhe punoj, si këtu, si në Shqipëri, e shikoj si vefi që rëndë si ka, a jam nga Shqipëria, a jam nga Greqia, në qopë se të regon vetën si një njëri, gjdo gjë lidhet mbi këtë. Si ti vlerë. Si e bukra, si e shëmtuara, si e vlefshmja, apo e dëmshmja, i e lidhi me individin, përse duhet a lidhi me një kombë, apo me një shtetë. Këshu dhe unë, miqësit e mija janë nga njerës të ndryshëm, midis të cilve, për shumë, kam shoqe greke, që njojnë shoqen ti me shqiptare, kam shoqe shqiptare, që njëhë miqësit e mija greke dhe që gjëndemi dhe nuk vjetë re asë një ndryshim. Kjo varet si e para që ti, si e kërkon ti vetë, sepse ajo që tash më sipër, në gjdojnë hapë që bëjmë, është individi. Thjeshtë kur bëjmë diçka të mirë dhe të bukur, okej, le ta paraqesim edhe si diçka që kemi vlera dhe nga vim, dim të gjejmë vlerat e bukra këtu ku vim, dhe në qopë se dim të gërshetojmë dhe të mbajmë në një raport të bukur, nuk ka të bëjmë. Në qopë se e shikojmë nga nga tjetër, pasaj kanë të bëjmë e komplekse, unë nuk e kisha kur këtë, dhe kur punoja edhe në Dimone Afinës,
në bashkinë e Athinës, më falni, në që se përdor pa dashi ndo një fjallë në... Këto i ndërton vetë, paraqet vetën tënde, dhe paraqet vetën tënde për atë që je, paraqet vetën tënde me krenari për copën që ke sill me vete, nga vëndi jotë. Dhe paraqet bukur në vëndin ku ke zgjedhur për të jetuar. Dhe thua, po, unë jam me e pasur se ju, sepse sjell brënda vetes nuanca nga dy kultura. Kam dy atë dhe. Këshu duhet të shikojmë? Me njerëzit me imë botë, si botë a juaj, dhe me mindjet hapur. Ma të njerëzit e thjeshtë, këshu duhet të shikojmë? Sepse ne zgjodhëm këtë vënd për të jetuar. Atere, nuk është turp të themi që është atë dhe u ju i dytë. Nuk bëjmë të radhëti për atë dhe unë tonë. Fëmijët që lindën e rritën këtu, qëfar gjuhe kanë gjuhë të nënës? Është gjuha që fletë më përpara. Dhe në qofë se flasin të dyja gjuhët më përpara, do me thënë që kur lindin janë aqë të pasur në kulturë, se janë me dy gjuhë më mësie. Ku ka gjë më të bukur? Atëherë është një vënd që ne e zgjodhëm për tjetuar. Dhe me krenari themi është atë dhe u imi dytë, si që është atë dhe u imi parë dhe Shqipëria ku u linda dhe ku u rita, dhe ku mundohem në gjdo hapë timin, nuk them për vete, them si është bukur të amendojmë, si jelim një copës të një jetë që këtu nuk e njojnë. Atere, nga vetja jonë, pasqyrojmë atë copës që ngarkon se i cili në shpirt apo në shpinë. Jam shumë dakord me këtë që thoni, në thelbë kjo që thoni ju, është një mesaj për gjithë teleshikusit të të thoja, si të domë... Substanca e këtëre dy shëqirive, është ajo thelbë i miksive. Si që emisioni juaj, për shëmbull, është në Shqipë dhe më pëlqen shumë që i jepni titrat në greqisht për brezin që rritet këtu, për të ndihmuar dhe për të dhëmë për të kuptuar. Unë do të ajipja si mesaj, si do mos për njerëzit e rinjë, nuk ka pse të edhin as një hap me një kompleks, që jam nga një vënd që nuk është, që janë dëgjuar disa gjyra jo të këndshme. E se me gjitha të dhe shëqyria, jo në tani tashmë, në basin 23 vjetë vërsh rikuperuar, të thuash, nga këto travma, të cilat të kanë kryuar komplekse. Nuk duhet t'i lejojmë ato, duhet të... është tash më meshuruar, është më majorene, është më integruar më së miri, dhe pikërish dhe përshkët dhe të këti tratë e emisionit tonë, beson vefi kjo ka qenë ideja që në piknisje të dëshirës sime dhe të kostës, kur patëm projektin e emisionit, që të ketë titrime për gjeneratën e dytë, dhe jo vetëm aqë, sigurish, por që të ndjerim në pa qëfar, vlerat e dy vendeve. Pa tjetër. Bashkëpunimi. Dhe kjo është... Bashkëpunimi. Dhe kjo është ideja, ajo është që ka duam në të kalëm gjithë bashkëdhetarve të anë këtë që janë. Unë kisha një këndvështrim të tilë në gjendjen e miqësive. Dhe sigurisht duke u parakitur këshu dhe duke thënë me krenari nga jam dhe duke thënë prap me krenari që zgjodha të jetoj këtu, unë nuk ngarkoja në shpinën time dhe në shpirtin tim asgjë që dhe kush e kupton, kush e ngarkon atës si problem, problemi ti, unë nuk e kisha kur problem. Nuk e lejova veten që ta ndjeja problem prejardhjen time dhe gjëndjen time këtu. Sepse këshu u prejtë të rrugën dhe njerëzë dhe u a bënd të qarë që unë kjo jam. Dhe në qofë se ti më afrohesh për miqësi, më pranon këshu si që ti jam paraqitur, okej, do të respektoj më shumë. Në qofë se nuk pranon diçka, nuk është problem për mua, problemi është ti e mbartë mbi vete, ti e mbartë mbi shpirt, dhe mbaje, sa të të udhej që rruga. Më përqem modestia që mbartë me vetën të ndë, dhe dua të them këtë dhe të gjënë gjithë të leshiku si ta, dhe përse e them, sepse thua gjithmona dhe ujnë, vëndi, fshatin, e them disa terma që kumbojnë në vesh dhe në shpirt të gjdo shqiptari që në ndihë këtani, se sa dashurin mbartë me vete për vëndin të ndë, duke ditur, që ti e me origjin nga mami greke, dhe duhet të theksoj këta. Mamaja ime ishte nga Janina dhe kishte lindur në Konstantinopoli ose më Stambol. Në Stambol. Pjesën më të madhe të jetës e kaloi në Shqipëri dhe ishte shumë e lumtur. Unë u linda dhe u rita në Shqipëri, jam shqiptare. Më dha
mundësia nga familja ime të kem ndenja dhe të dytë. Po, i dua të dy. Por kjo nuk do me thënë që unë të flasë me më pak dashuri. Pjesa me madhe jetësime ishte atje. Gjërat më të bukra, deri tani ishin atje. Fëmiria ime, që është një copë që nuk thehet mbrapsh, ishte në llakatun të Vlorës. Dhe unë e dashuroja të fshat. Hapat e mia të para, ishin në Vlorë, në punë, në dashuri, ishin në Vlorë. Pjesa më e bukur e jetësime ishte kur unë isha studente, dhe studente unë isha në Tiranë. Unë nuk mund të them diçka, ishte një sistem, ishte për të tërë. Sigurisht. Edhe është me të vërtetë shumë e madhe ngjyra në këto momente dashurie që kanë si plot. Ma me të njëjtën dashuri, me të njëjtën dashuri për Llakatundin, për Vlorën, për Shqipërinë, fliste mamaja ime. Që kur fliste Shqip, prapi ndjej aksanti dhe e kishte mësuar gjuhën, e shkruan dhe e lexonte dhe fliste me aq dashuri. Dhe thoshte shpesh, kur shumë shoqet mi e donin, e ngacmonin do njerë me humor, që i thonin, zonja Eleni, po ti je këti, se ple, thoshte, pa, unë ati linda fëmijët, unë ati i rita fëmijët, unë ati e kalova një pjesë shumë të bukur, dhe ishim kaq mirë, dhe kalonim, sigurisht me mënyrën se si më rriti, më dha të kuptoja që më takon dhe takoj të dua dhe të më duan edhe diku tjetër. Kjo nuk do me thënë varet si ta japin dashurin, varet si e merë dashurin dhe varet si e pranon dhe si e qfaq. Sigurisht e jam lindur dhe rritur në Shqipëri, është atë dhe uim, por zgjodha për të jetuar, pjesën tjetër të jetës në Greqi dhe është prapat dhe uim. Po me këngë në labe, si në Llakatundë në mëzgaboj gjimon në këngë në labe, si mëngonu në cikë, ndoni në cikë shumë e rastë. Në qofë se do të kishit pare Kubën, do vini të re që vajet atje ishi në Shqipë, kjo është gjetje enkes. Këthejmë prapë të enkja. Në të Kubë, vërthejmë në Portugasë. Po, unë këndoja të Kubë dhe kënga i Mara në një moment. Kjo është gjeti e enkes dhe është veçanti e enkes, që në gjitho punim të ti futi qka jo vetëm nga Shqipëria, nga Balkani në përgjithsi. Dhe me që hidhëm nga një mua betë në një tjetër, mund të them që une shikoja maman time si, ose dhe ne veta shikojmë vetën tonë si një co Balkani. Sepse, ashtu jemi. Nuk mund të shkëputemi, okej, lam një atë dhe, duam, nuk është se arruam, thjesht për arsye të ndryshme, zgjodhëm të jetojmë diku tjetër. Por atje ku jetojmë, duhet të ndjejmë dhe të dashurojmë vëndin që të ndjejmë ne të ngopur dhe mirë. Kjo nuk do të thotë që marim dashuri, apo zvoglojmë dashurim për atë dhe unë tjetër, që të lindin mendimet e tila. Jo, kjo e bëna koma më të bukur dashurin për atë dhe unë që lam. E duam vëndin që lam, duam vërtet dhe vëndin që gjetëm. Mëse vërtet. Dhe finë, me që jemi do me thënë tek Hekuba, rikujtuam sërish ata. Cila është ëndra juaj në kuptimin e interpretimit të rolit, cilin e keni dhe ishte rol kërësor në Hekuba, ishte protagonista. Cili ishte roli që i thoni, kur do në vjohora, momenti, shansi ta interpretuje të këtë rol, ka ishtë ma, si kurse e Kuba? E Kuba ishte ëndër, nuk do përshkon të mëndje që do të interpretoja e Kubën dhe e Kubën në greqisht. E Kubën, si lidhen pyetje dhe përgjigjet me njëra tjetërën, e Kubën e pamë si një atë dhe me enken, jo thjesht si një nën, si një femë, si një atë dhe që lamë, si një atë dhe që gjejmë, si një atë dhe ku marim copëza dhe lëm copëza, jetë, ëndrash, plaçkash, materialesh, ishte ëndër e Kuba. Do kisha prapë ëndër ta luaja prapë e Kubët. Ta një qëfar ëndre do të kisha për një rol tjetër, nuk do zgjidhja. Ëndër është jeshtë të shkel në një teatr dhe të luaj prapë. Një eftën qëfar të loj roli. Sëpse koha
po na shtrëngon pak, dhe të vim drejt pjesës së mbylljes së këtij misioni. Dhe angazhimet tuaja, sepse disa herë ju kanë zgjedhur për rolet. Enke ju zgjodhi për rolin e Kurbës, ndërsa sot, dikush tjetër, ju ka zgjedhur që të ndoshta të pasionin tuaj të angazhoheni duke shërbyer qytetarëve, tani ta bëni dhe nga ana ligjore, se të themi de facto apo de jure, duke kandiduar për kandidate në kandidate për këshilltare bashkiake në qytetin ku banon. Në qytetin ku banon Nea Filadelfia. Nea Filadelfia Halqidhona. Na flisni pak për këtë? Po, kënaqësi për mua. Më bë një kërkesë me një organizatë të pavarur, sepse njerëzit tashmë janë të lodhur nga ngjyrat politike. Dhe unë kam mendimin që kur janë zgjedhje lokale për qytetin ku jeton, nuk duhet futen ngjyra politike, që të jem afër dhe të jem kandidate për këshillin bashkiak të qytetit ku unë zgjodha të jetoj. Është një qytet shumë i bukur dhe unë dua të jetë akoma më i bukur. Prandaj dhe pranova. Jam kandidate me Zotin Apostolo Kondo, është një emër shumë i njohur në Greqi, ka qenë sportist, basketbolist, shumë i njohur në Nea Filadelfia, në Athinë dhe në gjithë Greqinë, një emër i nderuar, një emër që ka sjell gëzim në shumë grek. Më bëri kërkesën që të jem pranë në grupin e punës dhe të zbres dhe si kandidate. Dhe jam kandidate për këshillin bashkiak të Nea Filadelfias Halqidhonas. Besoj që është një gjë e bukur dhe thjesht kërkesa që mu bë mua për të qënë antare, të regon se sa e hapur është kjo organizat duke marë brënda vetes, për shumë duke zbritur si kandidate, me disë të tjerve, edhe një shqiptare. Një sa të dështëja, këtu një shqiptare cila është pajisur me pasaportën greke, por ndërkoj që jo gjithë shqiptarët janë të pajisur me këtë pasaportë. Po. Atër, dua të bëjtë ditu dhe me thënë të eko të leshikuset tanë që jo të gjithë shqiptarët kanë mundësin të votojnë zonja Aredin, përveç atyreve të cilët janë të pajisur me pasaportën greke. Dhe nuk e di se sa janë të pajisur. Cilat e inkurajojnë të bëjnë. Jo, duhet të di sa janë të pajisur me këtë pasaportë në legjën tuaj, më thënë zonën tuaj. Votojnë vetëm ata që kanë pasaportë. Sa janë, sa shqiptarë e kanë marrë që fëse kënë informacija? Nuk duhet të jenë shumë, por mund të jenë rreth 230. A nuk që në kanë dhe pak? Nuk janë dhe pak, por nuk di se do mbështesin, do isha shumë e knaqur dhe lumtur. E kam idenë se ne mbështesin njëri tjetër? Të më mbështesin bashkëkandidatarët e mi. Do të besoj se po. Është një hap, unë e shikoj si një hap. Është një hap për para. Është një hap për para. Është një hap i vogël. Mua mu dha mundësia kësaj rave ta bëj këtë hap. Sigurisht që nuk do ndryshojë në botën, ka shumë probleme kjo botë ku jetojmë. Por gjithse i cili bën hapin me mundësin më të bukur. Unë besoj që do përpiqem për të dhënë një hap të bukur, për të thonë vetë këtë rinjt që të kenë kurajo, të futen në gjithçka, sepse duhet të jemi kudo, e zgjodhëm të jetojmë këtë vënd. E zgjodhëm të ndërtojmë familje tona, të ndërtojmë shpitone, atëre kemi dhe të drejtë. Nuk u dha mundësia të uajve në këto zgjedhje, të zgjidhen dhe të votojnë. Sigurisht që nuk është një gjë e saktë, sepse këto janë zgjedhje lokale, dhe sigurisht që ka të drejtë për të bërë qytetin ku jeton më të bukur, qoftë me një mendim, qoftë me një përpjekje, gjithkush që pagua në regull gjithë detyrimet dhe që jeton në këtë qytet. Por këto janë çështje politike që nuk kemi mundësi as të ndronë. Me zemër të urojnë suksese. Faleminderit shumë. Dhe jo mos fitoni në këto zgjedhje lokale. Nuk e di, por është një përpjekje e bukur, është një hap i veçantë. Është një hap. Dhe kjo mjafton, sigurisht që po të dalë dhe të bëhem antare këshillit bashkiak, sigurisht që do jetë akoma më bukur, por që edhe në përpjekje, faleminderit shumë. Ne urojmë shumë sukses në gjithë skandalin. Dhe unë ju uroj suksese në këtë emision të bukur dhe të veçantë. Dhe
kaq të dobishëm për shumë të rinj dhe për ne vetë. Faleminderit. E pra dashur miq, shqiptarët nuk janë vetëm siç e kam thënë edhe në një emision të kaluar, zanatçin, nuk e di se çfarë në fusha ndryshme, ne tashmë jemi edhe në politikën greke. Na jepet mundësia të futemi dhe atje. Kjo është pra e drejta e barabartë. E vërteta është, pse duke qenë se marim pjesë në çdo fushë të jetës, duam apo s'duam, ky është realiteti dhe ne shpresojmë që ju kësaj të fitoni dhe herën tjetër kur besojmë se shumica jonë do të kenë të drejtën e votës, që mbështesim dhe pse jo dhe për një përfaqësim ndonjëtor në parlament. Faleminderit. Për ju dhe për gjithë ato shqiptarë, shpresoj që një ditë të bëjmë ndryshime dhe në ligje dhe të kemi më shumë të drejta, jo vetëm ne shqiptarët, gjithë emigrantët. E, por besoj që kjo është më tepër në politikën e shteteve nga ne vim. E lëmë për një tjetër, se se duhet të ftojmë, presim e fitoren që të kemi prapë në studio. Sukseseve, shumë suksese. Më duhet të falenderoj bashkëpunëtorët tanë, po e nisë me bashkëpunëtorën tonë të re, Elda Kalupi. Falenderojmë Elda për përkthimet. Enida Shulin, Elionën, Anisën. Kemi shumë bashkëpunëtorë të dashur miq, por unë u kam dhënë fjalën që sot do t'i mbajmë të gjitha emrat, do t'i them përsëri nga e para. Faleminderit shumë Edonën, Anisën, Ornelën, Renën për hipotitlus dhe të gjithë bashkëdhetarët tanë dhe veçanërisht të gjithë ata që në këtë moment janë para ekranit duke parë. Ju faleminderit dashur miq. Mirupafshim dielën e ardhshme në orën 3:00 me 4. Mirupafshim. Mirupafshim.